Fiton, a ke shku në avion për me i hip në anjonës? Më falj, më falj, më falj. A i ke hip avionit për me i shku në anjonës? I kom hip në anjonës për me i shku avionit. Do me thonë e ke bo? Po, normal që kom hip në avion për me shku ekstra, pse jo. Pra do të thotë që jeni lidhur i fejuar? Jo, jo, nuk jam i lidhur, po ti më the a i ke bo këto. A, okej. E kaluar. A, okej. Pra lajmërim për gocat estetikës që isha dje, dyton një single. Se ma lam porosit.